Kryetar, këtu është prish mirë besimi me frikat masë që kolegët e caktumi kanë sill. Arsyet motive ti dim këta ma mirë se sa na, se këta kanë vepru. Edhe deri sa kthehet ai mirë besim këtu ka shumë problem. E kanë pruni njëri që është i kundërvlerëshëm. E kanë pruni funksion që është i kundërvlerëshëm. Nxjerr religjin, lexoj as ka thotë. Unë jam të mbyll këtë mbledhjen, po nuk jam nuk do të thonë që jam aty e mbyll për sot krejt, kthehem prapë. Se i kemi disa vendime për mi marr. Na duhet mi marr vendime zoti Kurteshi, po jam ty dash mi mbyll mbledhjen se e kam çuar. Para se më mbyll. Në këtë institucion, Hera, vesh pa. Hera e tretë që merren vendime të kundërligjshme e shkojnë deri në gjykatë e gjykata duhet më vendos. Që tu O ka, që tu, që kjo institucion ka votue, që kjo AKQZ, mos mi adhon dokumentet me pas qasje në dokumente të KQZ-s, antari KQZ-s, që si vendime kanë marrë. Që tu, 10 vjetë është marrë vendimi për zëvendësimin e kundërligjshëm të deputetëve dhe deputeteve. Që tu, njërë kundërligjshme, veç pak, se po du me kalëzhu që shmerën, si këtu ka interesa të fleqta, po unë s'po du me folë këtë jo. Që tu është marrë vendim, edhe pa vendim, është zgjedh njërin detyrë, 2 vjetë nuk e kanë lonë me ushtru detyrën se ka pas interesat caktuara. Që tu është krye shefi, i ma pashëm, që ende e ka London gjykatë, për procesin në cilin o zgjedh krye shef. Tash ja keni vazhduhe një funksion që është në gjykatë që ma nuk ekziston. Ma një mëre, Mo se ka një procedurë, ka një leqë. Dëna mi bo një pauzë, po besoj që duhet me vazhdu me mledhje se kemi disa pika mi miratu. Me i bo dëlshime, kemi një afat mi respektu. A, mo leqë. Ju shalu që kemi një afat mi respektu. Qështën e registrimit partijës, është problem që mund më zgjidh, edhe nëse zbot me vot direkte këto, mund më bo me e-mail më kry, me miratim tonëve, qështë e tjera ku involvohet, qështëja e mënyrës zgjedhjes edhe të paligjshme në këtë rast, një funksioni që s'ekziston më, është problematike, më me vazhdo. Është problematike. Kemi disa çështje të tjera. Kemi disa pikë. Po ti do të thova. Po jo paligji, po. Po ndërprerim për bak, por ju kisha lut mos më largu nga KQZ-ja që me. Po merr ekspertët tu edhe ekspertët. Po ti vendimi çon në kohë. Jo, sukri. 100 vendime e keni marrë au ka pyetur për të thosë. Kredit i këtë. Kredit i këtë. 100 vendime e keni marrë. 100 borde e keni anuar ja u kanë shkarkuar. Yes. Keni po këshime në pambarën, ja ka të një kushtë të duhet. Me votë keni po. Gjithë shka. Asne. Gjithë shka. Just në nga. Në qëtë institucion ti mund të shkëtë. Kështë javë, hishtë. Po në këtë institucion. Këtë Jo, po pëse po bojë për shkëtë të kore. Po pëse po bojë. Pa e. Pa e. Unë po thëmë ti po do me i këtë temës. Pa e. Një njeri që se eksiston një funksion. Edhe ti mund për mje përgarus për të lypë përgar edhe si qyqës, si një gjendje me dhonë edhe dhe një pisavë. Shumë në gjendje me dhonë. Po është jetë dhe për më tonë. Si qyqë jetë. Qyqë jetë qyqë. Dhe qyqë drejtë. Po është jetë dhe më tonë, më gari më më tonë. Kosh jetë. Le këtë budalaki personale. Le këtë budalaki personale. Qyqët një herë. Këtë i po shkeli një gjurët është dhe më këtë personale. Qa qyqë? Karma e. Qyqë? Bile qyqë, qyqë. Personalisht s'mundesh me ty, sëse kam asë me ty, keni marrë vendim kundërlisht. Mëse këtë personalisht. Po s'jav ty logari. Po s'ki logari. Ti se s'mundesh, se keni marrë qyqë, keni bo. Keni bo qyqë. Qyqa në ordine. Qyqë e fjo. Jo, në këtë moment, jo. Jo, është një moment, papiron. Shka të lista sera, me se me tohë që aty me zëj që i merë përgjigje, se që aty për e i personë. Pashdo, jo, lista sera, pashdo. Qka më të se? Ka pasas muzët që më dhe dhe ka lune, zëtia ka kërstu ka kërë ju vime ka lashtu. Prandaj shkoni në gjërbi të transkript. Po pëse ju s'ku përgjigjde? Po shka të lista sera, me dhe e përgjigje me zoj? Spada ju përgjigjë. A di kush e ka dhona? Vesh pa, kush e ka dhona? Kush e ka thonë? Rifat Krasniqi. Do, a di kush është Rifat Krasniqi? Unë vesh po duhet. Kush është Rifat Krasniqi? A është vërtet ajo? Kush është Rifat Krasniqi? Po, ti nuk i kupton. Fal Zoe, kush është Rifat Krasniqi? Si këtu i testojë vetëm ja. Leti.
është e vërtetë? Po ti s'jemë pyet mua a është e vërtetë? Kam kallzu a është kush është i fatkërsi? Kush është i fatkërsi? Kush është i fatkërsi? Mora tregon kush është i fatkërsi? Po spenjo. Mora spenjo njerëz. Jo, jo u konca ton do më të ndjeve keni marrë. Pse s'është më? Pse s'është më? Okej, a ç'është ti ti? Zonja, merrni transkriptin. Çka ka transkript? Do kemi edhe përgjigje presë. Ka marrë vonë po. Çka ka transkript? Çka kontraskrip? Kërkoni se jeni gazetar. Mos bëni pyetje pa lidhje kur me na besu ne dhe kur e ki transkrip. Okej, nderuar edhe në çështje veç pak u përfundua kjo punë. Ju keni drejt çosjen dokumente zyrtare. Transkripti është dokument zyrtar. Po ai ka thënë se s'është transkript për shkak se mikrofoni është banal. Mikrofoni është banal, s'ka kalu transkript. Okej.